Familjarë të afërm, bashkëluftëtarë, nëzënës të shkollës filore të fshatit Shemshof, kanë bërë homazhe pranvarit të Rahim Samiut, i njohur si komandant Zogu. Në 5 vjetorin e vdekjes së tij në kompleksin e dëshmorëve në Tetov, komandant Zogu është përkujtuar duke u vendosur kurora me lule pranvarit të tij. Falenderim për pjesëmarrje shprehu bashkëshortja e tij Luljeta Samiu. I falenderoj gjithë këtë që keni marrë, me nderu veprën e Rahimit. E falenderoj fshatin Shemshof që ja bani gjithto, shokët, miqit, dashamirët. Edhe 5 vite jemi krenar për veprën e Rahimit. I falenderoj gjithë që kanë marrë pjesë. Në ndërko edhe nëzënsit e shkollës filore të fshatit Shemshof të organizuar nga arsimtarët e tyre, kanë bërë homazhe dhe kanë shprehur ngushëllim familjes së Rahim Samiut. Sot jemi të buar këtu gjithë misafir, bashkë luftar, të komandant Zogut, të përkujtojmë 5 vjetorin e vdekjes, ku ai me të vërtet tregoi një heroizëm të madh edhe la vepra të mëdha pas ne, ku ne dëshirojmë që çdo herë të përkujtojmë Rahimin, i cili dha kontribut mjaft të madh. Pas vdekjes me rastin e 12 qershorit, ditës së lirisë të Republikës së Kosovës, presidenti e Kosovës Atifete Jahjaga mori vendim për të dekoruar disa personalitete me urdhrin Hero i Kosovës. Në mesin e këtyre personaliteteve do të gjendet edhe emri Rahim Samiut, ish komandant Zogut. Sonte në Qendrën për Kulturë mbahet edhe Akademi për Kujtimore.